Mirëdita, sot do të vazhdoj me mësimin e radhës në lëndën e matematikës. Kemi folur këto ditë për forma 2D dhe forma 3D. Atëherë, nga ndryshonin forma 2D dhe 3D. Ne mësuam që forma 2D kanë 2 përmasa, gjatësi dhe gjerësi, ndërsa forma 3D kishin 3 përmasa, gjatësi, gjerësi dhe lartësi. Gjithashtu, pam që tek forma 2D fusnim të gjithë figurat gjeometrike, ndërsa tek forma 3D ne rendisnim të gjithë trupat gjeometrik. Atëherë, mësimi sotëm është si të grupojmë forma duke përdorur diagramin e vënit. Ne kemi mësuar që diagrami i vënit është një metodë për të krahasuar. Në këtë rast, ne do të krahasojmë dy forma, o do të marrim të krahasojmë dy forma 3D, ose dy forma 2D. Në rast të parë, kemi marrë për të krahasuar dy forma 3D, kur në krahun e majt kemi trupa me faqe të sheshta dhe më pas trupa me faqe të lakuar. Po cilët ishin trupat me faqe të sheshta? Një prej tyre është kubi ose kuboidi, ndërsa te trupat me faqe të lakuar ne po marrim sferën. Le të krahasojmë tashmë kubin me sferën. Në rrethorët përkatës do të shkruajmë të gjithë ato çka ne kemi mësuar për kubin, pra veçoritë, karakteristikat e tij. Dim që kubi përbëhet nga 6 faqe, lartë, poshtë dhe 4 faqet anësore. Të tërë faqet e tij janë katrore. Ka 8 kulme, 4 kulmet në faqen e sipërme dhe 4 kulmet e poshtëm që përbëjnë 8. Ka 12 brinj, 4 lartë, 4 poshtë dhe 4 anësore, të cilët do të jenë brinj të parabarta. Kemi thënë se kubi ka faqet katrore, katrori ka brinj të parabarta, kështu që të gjithë brinjët e kubit janë të barabarta. Pra, përmbledhim dhe njëherë, kubi ka 6 faqe, faqe katrore, ka 8 kulme, 12 brinjë të barabarta. Kalojmë tashmë tek sfera. Sfera është një trup gjeometrik i cili rrokulliset sepse ka faqe të lakuara. Dim që sfera nuk ka kulme, ka një faqe e cila është faqe rrethore dhe nuk ka brinj, formohet nga një vijë e lakuar, prandaj themi që nuk ka brinj. Në mes do të shkruajmë ato tipare të përbashkëta për këto forma. Do themi që të dyja, si kubi, ashtu edhe sfera, janë forma 3D, pra janë trupa gjeometrik, që kanë 3 përmasa, gjatësi, gjerësi, lartësi, dhe të dyja do të kenë faqe, përsi se njëra ka faqe katrore dhe tjetra ka faqe rrethore. Pra kështu do të plotësohet edhe diagrami i venit i dhënë në faqen e librit, në të njëjtën mënyrë ashtu si kurse unë plotësova në flet. Le të kalojmë tani në krahasim apo në grupimin si pas diagramit të venit për format 2D. Atëherë, kemi marrë format 2D shumë këndqat dhe 4 këndqat. Cilët janë shumë këndqat? Shumë këndqat në cilët ne kemi punuar deri tani janë 5 këndqi, 6 këndqi ose 8 këndqi. Dhe të 4 këndqat, disa nga 4 këndqat që ne kemi mësuar janë katrori, drejtkëndqi, trapezi, paralelogrami dhe rombi. Le të shikojmë tani karakteristikat e tyre. Do të themi se shumë këndqat i kemi, shumë këndqat të rregullt, 5 këndqi rregullt, 6 këndqi rregullt dhe 5 këndqin e pa rregullt dhe 6 këndqin e pa rregullt në të tilla forma. Çfarë dim ne për shumë këndqat? Shumë këndqat kanë në bazë të, nëse unë do të marr 5 këndqin, do të them se kanë 5 kulme. 1, 2, 3, 4, 5. Kanë 5 brinj. 1, 2, 3, 4, 5. Dhe kanë 5 kënde. 1, 2, 3, 4, 5. E njëta gjë është për 6 këndshin, tashmë do themi 6 kulme, 6 kënde dhe 6 brinj. Pra, nëse do ta përmbledhim, do themi shumë këndshat kanë më shumë se 4 kulme, më shumë se 4 brinj dhe më shumë se 4 kënde. Kalojmë të 4 këndshat. 4 këndshat, pra nga vet emri i tyre, kanë 4 kulme, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3,
katër, kanë katër brinj, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4 dhe katër kënde, pra çdo figurë ka katër kënde. E nëse do themi cilët janë të përbashkëta të këtyre dy formave, pra të formave 2D. Të dyja, edhe shumë këndshat, edhe katër këndshat, janë forma 2D. Pra kanë dy përmasa, kanë gjatësi dhe gjerësi. Kanë kulme, kanë kënde dhe kanë brinjë. Shpresoj që të kem ardhur sa do pak në ndihmë dhe fëmijët do t'ju duhet të plotësojnë faqet 112 dhe 113 në matematik grupimi i formave duke përdorur diagramin e vendit, ndërsa për detyrë shtëpie do t'ju duhet që dhe ata me anë të diagramit të vendit të krahasojnë dy forma të përbashkëta 3D, pra të marrin kuboidin dhe pra krahasim anë të diagramit të vendit të formave 3D, ku kemi kuboid dhe cilindri. Dhe formave 2D kemi tre këndshat dhe katër këndshat. Pra detyrë shtëpie në të njëjtën mënyrë ashtu sikurse unë ju a shpjegova pak më parë. Miru pafshim.